Mos e hani kur këtë ushqim me stomakun bosh, mund të shkaktoj këtë sëmundje. Siç e shpjegojnë edhe dietologët, megjithëse është e lejueshme të hajë çdo ushqim me mas, ka edhe nga ato që duhet t'i shmangni me stomakun bosh. Mes tyre janë agrumet, të cilat janë të preferuara nga shumë njerëz për të filluar ditën në formën e lëngut ose si shtesë në një mëngjes me dritra. Frutat agrume të tilla si limonët, mandarinat ose portokajt mund të rrisin prodhimin e acidit në zorr, duke rritur kështu rrezikun e zhvillimit të gastritit dhe të ulçërës në stomak. Gjithashtu, sasia e madhe e fibrave dhe e fruktozës që gjendet në këtë frut mundet të ngadalsojë metabolizmin nëse hahet me stomak bosh. Përveç frutave agrume, dietologët theksojnë gjithashtu se nuk duhet të hani kos me stomakun bosh, të hani ushqime pikante dhe ato të pasura me sheqerna të përpunuara, dhe nuk duhet të pini as kafe.